Me 4 golat e shënuar në portën e flamurtarit, autor të cilave ishin kapiteni Bekim Balaj dhe Lorik Bushnjaku me penalti, si dhe Rejan Alivoda dhe Esat Mala, Vllaznia ka kaluar me sukses në turin e 4 të Kupës së Shqipërisë, edhe pse fillimi i kësaj ndeshje nuk ishte i mirë, treneri Kuqeblu, Çati Posmani, përgëzon lojtarët e tij për këtë fitore. Rezultati tregon se e lent, por mendoj se fillimi i luajtjes edhe nuk ishte bash i lent. Edhe pse janë luet të rrezikshme, luet e kupit, sepse befasi ndodhin gjithmonë, por me gjithat bravo su që futbolistve, me thonë hitën me 100% mobilizim edhe si kalon të koha, si kalon të loja, mendoj se erdhen edhe golet. Kalimi me 8 skuadrave më të mira e bën optimist Osmanin ta fitoj këtë trofe. Po sigurisht të ceka, on shte një garë për trofe edhe sigurisht se gjdo lojtar, gjdo klub dëshiron në fund ta fitoj këtë kupin. Për Osmanin, fitoria me flamurtarin në kupë është test pozitiv për ndeshjen e së dielës me Partizanin për superioren. Po, sigurisht një rezultat bindës i cili na jep një qetësi para lojës me Partizanin. Nga ana tjetër, trajneri flamurtarit Dritan Resuli, duke pranuar diferencat me Vllaznin, vlerëson elementin Shkodran që po luajnë për flamurtarin. Patjetër është një mini Vllazni brenda ekipit të flamurtarit, janë djem shumë të mirë, që vërtet po sillen si lojë të vjetër si në qytet edhe në fush. Krahas Vllaznisë në turin çerek final të Kupës së Shqipërisë janë klasifikuar edhe Partizani, Tirana, Ignatia, Teuta, Laçi, Kuksi dhe Erzeni.